jemi në fish, te pusi i fishtës, dhe ja, këtu është pusi i fishtës. Tani, pak kush i lexon veprat e fishtës, por unë e Teva e di që e din pjesën më të madhe, po, natyrisht, kur vije në këtë pjesë, nuk mund të mos i kujtosh poezitë e fishtës. E cila nga to të kujtohet? Është një nga to, ndoshta edhe më të përfaqësuesja, sa i përket ndoshta edhe një tipari, ndoshta pa ndreshën shqiptarëve, ka të bëjë me kuletën. Aha, ajde. Më thuaj. E zot nuk ngjat zot i jetën. Pa shikoj i Herkuletën, ajo tisa me skallëzu, se që kanë zi, që ke fitu, me një atë bukë dhe një histori, që ke shkryt që në vishit një. Do të shqit një më lumiku, historia, me të një. Se të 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 besë, veç ti që të dhe valkre. Veç ti lanë ti krytë gomare, ti u mënu për si shqiptarë. Pa, ja, edhe... Unë shqit një gjatë zot i jetën, për pa e lusë, pa të gjatë të letën, i letë shpek, e shkryet falë, se kanë zonë shqiptarët atë kanë. Aja qenë, tia qenë, edhe karadizojnë. Shiko, është edhe më tutje aktuale? Po, sigurisht, të ndaj, të është një poezia, ta kanë qenë normalisht. Njerëzit më me ndjen dritu, më largë pamës, kështu që... Ndonë se mund tjetë pak sa thersë për ne sot, prapë është një aktualitet i vazhdushëm. Po, edhe vrejtjet që ja bënë në... Kujtë ja bënë vrejtjet? Kjo është një poezi sarkastike, e cila i drejtohet Dom Dosnika, i që të kërdua një libë të historinë. A din pra, edhe vazhdojmë dhe sot, a din pra lumë zot mija, që s'kam fatë kanë të mija, me sot ka të historia. Dhe shqiptarë, ta që kam babe, në shqiptës mos me ble. O zot mi, a di shka banë? Jo i librat mi qa banë, e rrim shtetë një miza për mirë piza, pëse ma të botë për si shumë kujë, kam me të hesë kunglu i mbi ujë, kam me të vuti barku beta, kam me të batë gjithë të në gjatjeta. E pëse vetë ta duqë nga të mirën të ande, e ma të ejpo se ma kanda që të nderoj Roma e Stambolla, po t'i qoj do këshila t'holla për me ditë si me jutu, për me ditë si me vozit në për talazët e këti shekullit ngëjt. Nda që në është me dalën va, unë në mjallë të dashta me tra. Me të pytë kush, se si shjeta, mi ke fis në Shqipni të është kuleta. E bukur shumë kjo e bukur. Jemi në të shtëpia fishtës, në borë, ja këtu, këtu nuk ka, po më duke pas njeri, vera në gjyllur, ja, që është borë, por me gjitha të e tleva, i kujtohet diçka sërish nga fishta. Zoti lumë, për njëzit në borë, të zanë ti në borë në parë e dërmat mramin rënë e rënë, veç 300 dërhem menë, se ma te për shupat da. Me ka që menë tash më vla, a mund të mushën sa e sa koka që për anë, dhe është ta i ka toka, dhe sa jo. Se dhe është në i kokë, silë si dali në zë gjasht tokë, jo se ma 300 dërhem që janë danë për njëzë me menë. Janë absolutisht dhe pa dhe absolutisht dhe gjithmonë aktualet.